një duhet me ditën që pozitën që ka pas Shqipëria, ju e dini atë planin e shef sekret mes Titës edhe Çardorisit për me coptu Shqipërien, planin që ka qenë në Nërogaz. Kërkush tjetër për posen vejës kishë mujtë me mbrojt. Unë kam qenë jo më lakës edhe ditë në Gjirokastër, sa kum shku me qef, me po kalor, me to drejtët, se di pse, instinkti, nga që ma shumë të kaloja e Gjirokastër. E burgjit ishe, zotja Sanre? Para dhe dite, tash ka qenë atë. I vizitua dhe burgjit? Në hyrje, po, i pas edhe burgjit aty në kalor, ku ishin brënda. Edhe ato i këm po. Edhe ato dy vajzat, e rejat varur anë litarë, edhe litarë në kishin akum aty. Po, e pa dhe burgjit, pesoj kënë shëtitë. Edhe i zogut, edhe i nëvirë. Edhe atje, se dija e den... Do më flasin 30 vjetë, e shabë Shqipëria... A është Amerika shtetë demokratik? Po, për më është. E ke vizitu Spaqin, Burrenin, Qafë Barin, e ke vizitu dhe mëndë? A ti që ka Guantanamën? E ke vizitu këtë mëndë? A ti që ka Guantanamën? Krasimi është ahistorik të krasimi të ahistorik? Se ishte ahistorik krasimi më herë shumë? Po, që se ka? Po, që se ka? Çfarë po të po është turpshë krasimi edhe të turqesh. Është turpshë kjo që thonë. Se po krasohet Amerika me Rosh. Të lutem. Unë e di që, domthon, ne kemi qenë e ka pikturuar verën. Ne kemi qenë i ri. Ne kemi qenë ata që kemi luftuar kundër Amerikës, ë. Do thonë kemi marr pjesë në luftën në Vietnam kundër amerikanëve. Edhe pse pamërsisht shqyrë që ata erë nga shputun në momentin më të rrezik komi tonë. Qashtu, edhe unë burna që nga kanë edhe qofse edhe nëse shumë përqeni ideologia, pjesë me luftës, por ullëm, pjesë me luftës që kemi luftu në Vietnami, parënone? Për shqirimin që ja kanë bo Kosovës, por ullëm. Pjesë që kemi luftu në Vietnami, parënone apo jo? E qënë të drejt apo jo? Qush është lufta e drejt pushtuse? Luftën Vietnami. Amerika Qështë vërtet? Qështë kush? A të kemi luft... Po, a Vietnam gjutë në Amerikë? Amerika gjutë në Vietnam? Vietkong, kemi luft me Vietkongve, dhe Vietnamin të jugë... O, buri dhe, vetë Amerikanë janë kërë i gjua të. Vetë Amerikanë janë dhe në shkëri. Profesor, ashtu mund të thënë që edhe ushtarët e NATO-s ka qenë konkvistador për në Kosovë, në Liva Forme. Profesor, aty nuk kanë shkume më shtetë një pjesë populatës. Po, si se kanë shkume, edhe atje kanë qenë da. Kur bëndonon që janë fajtuar. E Vietnam ishë ndanë dy pjesë, jugë dhe veriu, apo jo? Kishë komunistët dhe veriu, që mbështetëshin nga Rusët, nga Jugoslavët, nga Kina, dhe ne morën pjesë me oficerat të atje, luftën këtë Amerikanë. Po, unë kur kanë shkume... Kështu tjetë, profesor, shiko, ka njërës që sot në botë besojnë që toka që rafshët, ka njërës që besojnë që njërë parë nuk ka shkua koma në hëndë, ka shumë gjëja tjilë, shumë vështirë që pasaj t'i bindështë që nuk është toka rruka që rafshët, që njërësit kam vërëtë mërëtë në hëndë. Po ty është në Google, ose ty është në YouTube, pa fund video këtë tjilë, po ka dhe pa fund njërës që mëna ju që mendoni që Enver Hoxha ka që lideri